Kryeministri i Shqipërisë në mikpritjen e diasporës shqiptare, protestat që zgjojnë pyetjet e pavitueshme. Kohët e fundit, diaspora shqiptare ka dalë në rrugë në qytetet të mëdha të botës si New York dhe Selanik për t'i treguar Kryeministrit Shqiptar Edi Rama se çfarë mendon për qeverisjen e tij. Slogane të drejtë për drejta si nga Shqipëria na largove, tani votat na kërkon tingëllojnë si një akuzë e hapur, duke prekur tema që për breza kanë qenë të pathëna, por të ndjera fort. Një popull që u detyrua të largohej për të ndërtuar një jetë më të mirë jashtë vendit, tashmë ngre zërin për të kërkuar llogari. E nëse kryeministri ynë nuk e ka kuptuar ende çdo të thotë të jesh kryeministër, ndoshta diaspora dhe protestat do të ndihmojnë ta çojnë drejt asaj që shqiptarët kanë pritur gjithmonë nga një udhëheqës i tyre. Çfarë do të thotë të jesh kryeministër? Kuptimi i fjalës kryeministër është më shumë se sa thjesht një titull. Kryeministri është figura që përfaqëson interesat e popullit dhe është i ngarkuar me përgjegjësinë për të udhëhequr vendin drejt një të ardhmeje më të ndritur. Sipas kushtetutës dhe kodit të etikës politike, kryeministri duhet të jetë në shërbim të qytetarëve të tij, të dëgjojë zërin e tyre, të ndjekë shqetësimet e tyre dhe të punojë për të zbutur sfidat që hasin çdo ditë. Kryeministri duhet të jetë një zëdhënës për ata që nuk kanë zë dhe një mbrojtës i të drejtave dhe të ardhmes së kombit. Ai nuk është aty për të promovuar interesat personale apo për të përdorur pushtetin për përfitime individuale. Është e qartë që për pjesën më të madhe të diasporës shqiptare e shqiptarët, Edi Rama nuk ka arritur të përmbush këto pritshmëri, përndryshe, që kuptim do të kishin protestat dhe kritikat e shumta që ngriten nga çdo anë e globit. Hipokrizia e kërkesës për votë, një ironi që i dhem mërgjimtarve, një ironi e hidhur për shqiptarët jashtë vendit, është kërkesa e qeverisë për të përfituar mbështetjen e tyre në zgjedhje. Të larguar nga atdheu, shpesh për shkak të varfërisë, papunësisë dhe mungesës së mundësive, shqiptarët që kanë emigruar janë përballur me sfida të shumta për të ndërtuar një jetë të re. E ndërsa Edi Rama u kujtua t'i kthehet diasporës me thirrje për votë, ajo që ka marrë si përgjigje janë protesta, slogane dhe një mesazh i qartë: më parë shqiptarët duhet të ndihen të përfaqësuar dhe të respektuar nga udhëheqja e vendit. Në vend që të konsiderohen si një burim potencial për vota, mërgjimtarët kërkojnë të jenë pjesë e një Shqipërie ku kanë të drejta, ku mbështeten dhe ku investimet e tyre në ekonomi dhe shoqëri pranohen me nderim. Protestat e diasporës nuk janë thjesht një reagim momental, ato janë një shenjë e thellë e zhgënjimit të akumuluar për vite të tëra. Ky është një mesazh që kryeministri dhe çdo politikan duhet të lexojë me kujdes dhe të marrë në konsiderat për të formuar politika që u shërbejnë shqiptarëve kudo që ndodhen. Në vend të përfundimit, a është ky një apel për ndryshim? Shqiptarët janë të lodhur nga premtimet e zbrazta dhe nga një udhëheqje që nuk i përfaqëson. Ata kërkojnë një ndryshim të thellë dhe një udhëheqës që do të jetë në shërbim të interesave të tyre. Në protestat që priten të vijojnë dhe në çdo votë të ardhshme, diaspora dhe shqiptarët në tërësi mund të jenë më të vendosur se kur për të kërkuar një udhëheqës që do ta dojë Shqipërinë dhe qytetarët e saj ashtu siç meritojnë. Tashmë shqiptarët kanë një zgjedhje për të bërë: të mbajnë një sistem që i zhgënjen her pas here, apo të zgjedhin dikë që do të punojë për ta. Le të shpresojmë që në zgjedhjet e ardhshme, çdo votë do të jetë një thirrje për përfaqësim të sinqertë, një mesazh për një të ardhme më të ndritur dhe një përgjigje e qartë për ata që shkelin besimin e popullit të tyre.